Falëndërimi takon Allahut Xheleshanehu. Allahun e falenderojmë, prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet qofshin për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij të bekuar, ehli beytit, për shokët e tij trima dhe besnik, dhe për mbar besimtarët musliman që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e fundit. Fjala më e vërtetë është fjala Allahut Xheleshanu. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë ato të shpikura. Çdo shpikje është bidat, çdo bidat është humbje. Dhe çdo humbje çon drejtë në zjarrin e xhehenemit. Allahu na ruajt nga zjarmi i xhehenemit. Vëllezër të nderuam, pas gjitha këtyne ndodhive të fundit që ndodhen në shoqërinë tonë shqiptare, kosovare dhe mbar shqiptare përgjithësi, vërtet na secili nga ne kërkojmë diçka. Dikush kërkon që djemë tonë të edukohen më mirë, të arsimohen më mirë, të kenë moral më të mirë. Dikush kërkon që vajzat tona të ruhen nga përbinçat e tillë, siç ndodhi në kohët e fundit. Por edhe nga ajo të cilët duhet kenë kujdes nga veshja e tyre. Dikush kërkon nga policia siguri për familjen e tij. Dikush kërkon nga drejtësia dënim për ato ndodhi. Dikush kërkon nga shteti përgjithësi. Dhe kërkojmë dhe kërkojmë dhe kërkojmë. Dhe kërkesat janë të shumta, por ajo që dihet është se ne kërkojmë ndryshim. Ne kërkojmë ndryshim. Atë shumë e kërkojmë ndryshimin sa që të lindë përshtypja që kjo shoqëni, ky popull, e ka bo ves, e ka bo smuje kërkesat. Dhe gjithmonë hankohet, gjithmonë kërkon. Gjithmonë e drejton gishtin nga dikush tjetër dhe nuk e drejton gishtin nga vetvetja e tij. Gjithmonë e ka në prioritet kërkesën e nuk e ka veprën. Asnjëherë. Allahu Xheleshanehu na ka dhënë një formulë për këtë punë dhe ka thonë: Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. O ju që keni besuar, pse e thoni ata që nuk e veproni? Pse prap folni për ato që nuk e veproni? Shpeshherë shohim njerëz që bëhen analista. Shohim njerëz që japin zgjidhje. Shohim njerëz që të mbushin me ide të ndryshme se si duhet të dilet nga kjo krizë morale shoqërore që na ka kapur. Mirë po kur ti shën në realitet janë pikrisht ata që i promovojnë antivlerat më të mëdha të mundshme në këtë shoqëri. A ka zgjidhje? Ka zgjidhje. Nëse i referohemi si besimtar musliman islamit, islami nuk kalon gjon pas zgjidhje. Thjesht, besimtari musliman duhet të mbështetet në fjalën e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe çdo problemi që i shfaqet në jetën e tij ka me pas zgjidhje. Çdo problem. Allahu Xheleshanehu ndryshimin nuk e bjen ti pa vepru. Ka thonë Allahu në Kur'an, Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli pa ndryshu ata vetë vetën e tyre. Çka me ndryshu na? Ka me ndryshu na? Si me ndryshu na? Si me ndryshu na që organizohen festivale dhe organizohen koncerte dhe paguhen pare nga tatimet tona për antivlera? Si me ndryshu na kur në shoqërin ton hoxhallarët shahen dhe shikohen si antikomtar dhe antivler? Edhe pse prej hoxhallarëve kur një ka ardhë rreziku kësaj shoqënie, mirë po ja që
Si shtam në hytben e kalum, bite komunistave po e vazhdojnë traditën e bavallarve të ty në komunista për ta luftu çdo gjë që është e mirë për këtë popull. Shikona me dyshim, kush jemi na, çka po thirrim na, ndërsa ata që thirrin antivlera dhe organizojnë koncerte të ndryshme të ku promovohet droga, ku promovohet prostitucioni, ku promovohet lakurisia, ku promovohet shturja, ajo është vlerë. Ajo është vlerë për këtë shoqëri tonë. Pse? Se qenë ka me renomi botërore, kona me emën botëror, po unif ka në botë ajo. Ama që për ti prish ty në moral, fëmijët e tu, nuk ka problem aty. Nuk qëndron problemi aty. Si mund me ndryshu Allahu këtë gjendje tonë dhe kur ti s'po kontribon këtë ndryshim? Çka me bon? I ku marrë dy shkaqe që na mujmë me ndryshu e gjonët. E para është, na mujmë me ndryshu e nëse fillojmë nga vetja jonë, duke marrë shembull për nga merët Allahu Gjeleshanu. Pikrish për nga merën sallallahu aleyhu sallam. Çka i tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam Allahu xhaleshanu kur urdhnoi me mbulu gratë veta? O ti pejgamber, urdhnoi gratë tua, urdhnoi bijat e tua dhe urdhnoi gratë besimtarë që ta mbulojnë me vellun e ty në trupin e ty. Pra urdhnoi një herë prej familjes tonde. Në secilën histori njerëzore, në secilën histori pejgamberike e shojmë që Allahu pikë spari nga pejgamberi çka ka kërku? Ka kërku që ata me ndryshu njëherë tek familja vetë gjendjen. Me thirë në familjen e vetë ndryshimin, me bon ndryshimin në familjen e vetë, me i thirë në besim familjen e vetë dhe tani me vazhdu me të tjerët. Nëse ne nuk fillojmë nga familje tonë, nga bia tonë, nga vlatë tonë, nga bitë tonë, me i tregu fëmijëve tonë, me i thonë, o, biri jem, si që ka thonë Lukmani, birit të ti, që në këshillat e Lukman Hakimit janë të njohura, për ata që dojnë me lexu në fejën e Zotit. Qështë e ka këshillu Lukmani, birin e vetë? Edhe na me i këshillu bitë unë, o, biri jem, ti në këtë dynjo, ke arë, për arë një arsye, apo për dy arsye, mi a tregu arsyet. Mos me i thonë, ke arën këtë dynjo, bënë që ka të dush, dhe pro që ka të dush, lirin e kije, kret. Dhe tani, a që ka u bo, a që ka ndodhe, me vajtime dhe me ku. Pra, na duhet të fillojmë nga, e para, duhet të fillojmë nga vetvetja jo, nga familje tona, ndryshimi. E dyta, duhet të kemi parasysh, dhe nëse kemi parasysh, që gjithçka që po na rrethon nga të këqija që po na ndodhin në shoqërinë tonë janë pikërisht shkak i gjunaheve tonë. Shkak i gjunaheve tonë. Nuk e di shifrën tamam sakt, po 2500 dasma më duket kanë qenë si vjet. Në këtë Kosovën 2500 dasma. Në 98% të tyre është konsumuar me mija dhe mija me tonelata alkohol. Alkohol. Dhe tani na kërkojmë nga po na vin. Nga po na vin këta bërbinqa që po na i dhunojnë qika tona. Nga po na dalin këta bërbinqa që s'po njofin se kush i ka 11 vjet dhe kush i ka 12 vjet. Nga po na dalin. Nuk ne i ka pru askush. E kemi brumos vetë. E kemi brumos vetë. I kemi bo vetë, i kemi kriju vetë, i kemi ndërtu vetë, prej gjunaheve tonë. Umu Seleme, gruja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po e pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çka do të bëhet me ata që do të bëjnë gjunahet Zotit. Tha pejgamberi alayhis salam, kur të mbushet ummeti im me gjunahe, pritë se do të vijë dënimi i Allahut. Tha ja Resulullah, po në mesin e ty në ka dhe ata që nuk bëjnë gjunahe. Çka do të bëhen me ta? Tha edhe ata do ta pësojnë
mirë po pas pësimit, Allahu me mëshirën e vetë do të mëshiroj. Fjale a poplit nga drunit thatë, e pëson edhe i njomi, andaj lezër të nërum. Me këtë thirje pa dash me zgjatë ma shumë, duhet me ditë se nuk na i edukon askush e vlatë to, nuk na i përmirëson e vlatë to, nuk na i bënd të mirë askush nëse na nuk i përvishëm i punës ti edukojmë ata si duhet. T'ju tregojmë aty në rrugën e drejtë, rrugën e duhur, që kur të vjen puna, ndo një sprovë që ju paracitet ata me ditë që shme zgjidhë problemin asaj sprove. Për ndryshe, do të dështojmë si prindër dhe do të japim llogari para Allahut Xheleshanu në ditën e gjykimit kur do të na pyetë për evladët tonë se çka kemi bërë për ta. Se çka kemi bërë për ta. Mos bohemi se vetë që evladët tonë ditë gjykimit mu rikthy nga ne dhe me thonë, o Allah, ky më ka eduku kështu. Prindi jem ka eduku kështu. Prindi jem ka thonë, najte dil natën, dil 2, 3 natës këthu të shpia. Mos tani niq. E këty në herit, leq tonë, familjarë tonë, shpesher kanë shku kur kanë pas bakti, shpesher natën kanë dalë dhe i kanë qyrë, baktit mos po vritë njona me tjetërët, mos po zinjen në lidhje dyqysh, mos po indohë diqka, mos po hikin, 2-3 herë natën kanë dalë, ndërsa sot ki prindë që nuk i intereson kur është këty djali ti në shmi. Se ka upë vlera, ka hypë antivlera, andaj i bëjë thirje vetës dhe juve, ta ndryshojmë vetë vetën tonë para se të kërkojmë të ndryshohet shoqëria jo. Ta ndryshojmë sjelljen tonë para se të kërkojmë që të sillet dikush tjetër mirë. Ta ndryshojmë edukatën tonë para se të ja kërkojmë dikujt tjetër atë edukatë. Ta ndryshojmë qasjen tonë shoqëri para se të japim mend dhe të qesim mend dhe tona se kështu duhet mu qasin shoqëri. Allahu na përmirësoft gjendjen tonë, ja Rabbil Alamin. Allahu na boft nga ata që i kanë frikë Allahu Xheleshanu. Allahu na boft nga besimtarë të devotshëm që i punojnë ligjet e Zotit, urnat e Zotit. Allahu na boft që ta dim për çka kemi ardhur këtë dynjë dhe çka është misioni ynë këtë dynjë. Allahu ju ndihmoj besimtarëve kudo që janë. Allahu i shëroft smutit tanë. Allahu i begatoft të varfrit tanë. Allahu i mëshiroft të vdekurit tanë. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا وأن الحمد لله رب العالمين